Artan Tafani është autori i dyshuar i grabitjes së regjistruar mëngjesin e së shtunës në një pikë këmbimi valutor në rrugën Tomplezha në Unaz të Re. Policia ka shpallur në kërkim 39-vjeçarin, i cili mori shumën prej 30.000 eurosh në nënkërcënimin e një arme zjarre. Euronews Albania ka siguruar momentin kur Tafani largohet me biçiklet nga pika e këmbimit valutor pas grabitjes, ndërsa në fytyrë mba një mask anti-Covid. Autori i dyshuar i ngjarjes rezulton i dënuar më parë për të njëjtën veprimtari kriminale. Uniformat blu kanë vënë në pranga e një mecajn, bashkëpunëtorin e 39-vjeçarit, i cili ka penguar zbulimin e së vërtetës. Meca i ka vënë në dispozicion autorit të dyshuar një garazh automjetësh, por kur është pyetur nga grupi hetimor, e ka mohuar një gjë të tillë me pretendimin se nuk e njeh personin që ka në posedim garazhin. Gjatë kontrollit të ushtruar në garazh, forcat blu sekuestruan në cilësinë e provës materiale biçikletën dhe veshjet e përdorura nga autori gjatë ngjarjes, si dhe një automjet që rezulton i vjedhur më datë 23.2.2023 në shijak të Durrësit.